dhe të tjerët flisin hapur për problemet që kishte Shqipëria, thoshin hapur që jashtë është mirë, kur ne na mësonin që jashtë ishte të merr i madh, ai thoshte pse s'u ratisa dhe unë, pse si ka dhënë me Sandrin, po kishte pas sa probleme këtu në familje etj etj, pra filloi dhe kuptoi dohën që këtu që diçka nuk funksiononte. Po, që këtu pas. Kjo ishte kuptimi i parë që patët në po, në raport. Po, për herë të parë ishte dhënë kjo gjë, që një njeri të flet konkretisht sepse të tjerë kush mund gëzonte, dohën që të fliste në atë mënyrë, dhe vetëm ai, po edhe të tjerë, pa ishte më fliste më hapur nga gjithë. Po ju ishit djali një komunisti, i një komisar thot në një pozicion, ndjeshit keq kur u fliste për regjimin? Ndjesha keq, nuk ishte ndjesha keq, unë ashtu por habitesha, do të thosha që si çfarë si ka mundësi po, që si ka mundësi domethënë, por pastaj fillohet jap të drejtë kur shikoja për shembull, ndoshta kam thonë edhe përpara diku që një kampion, po themi si Muharrem Berisha, që ne kisha idhull Muharremin, apo Agrona Gjysenin, tjerë, në datë 20 dhjetor, ku mbyllë menza e Dinamos, po. Ta rekordmen, ta kampion, këta nuk ishin buk të hamin, edhe vazhdonin bërë një stërvitje, dhe i sa hape i menza prapë në... Në 10-15 janar. Apo, ku di unë, ku ishte mjaftë vështira. Dhe si u sheshin gjithë të periud në shpi? Për shumë, dhe i kishte një shpi, një dhomë të afërt, ku ka qenë kjo e presidencës mbrapa, një motrës vetë edhe në i fasule, me qep, me djaf. Me cilin ekip stërviteshit në atë kohë? Dinamo. Unë stërvitesha me Dinamo, stërvitesha nga Ferit Berberi, direkte, dhe me Triturit. Me ekipin e Triturit? A i më zgjodhi vetë, po nuk, se Dinamo kishte para Trinj, që ishte trajneri njërë tashmë Zef Kovaci, dhe Triturit që ishte Ferit Berberi, edhe ishte dhe trajneri kombëtarës, dhe a i më stërviste vetë, që ditën e pa që mori, dhe ditën që unë e dashë. Pa për shkak të moshës, se ishte moshë vogël, 16 vjeç, bëja gara me të rinjt. Besoj që tani me rrugën që ka marrë jeta nuk jeni penduar më që lat peshngritje, në atë kohë u bë kampion peshngritje. Jo, unë e adhuroj shumë këtë sport edhe të gjithë sportet për shkak të faktit se duhet të provosh sfidat dhe vështirësitë e sportit që edhe të kesh vlerësim më të madh, për ata sidomos që janë kampion. Aq më tepër kur ti vet nuk arritur ti jesh kampion. Dhe kampionët vojnë shumë, sepse ne shpesh i shohim vetëm pjesën e shkëlqyer. Shohim edhe anën e bukur atë festive, po për të vajtur atje i një sportist sakrifikon në mënyrë të jashtëzakonshme, edhe të shnjerëzore, domthonë se për dëshira dhe ajo adrenalina për të bërë i pari është kaq frymëzuese sa përballon çdo gjë. Dhe në vitin 87-88 ju shkuat në fakultetin ekonomik, kur situata po rëndohej, gjithë lindja po ndryshonte dhe vendoset. Cila ishte atmosfera në shkollë, pra në universitetin atko, në fund viteve 80? Ajo ishte një atmosferë kështu... Në vitit 89 filloi situata të lëvizte mas vrasjes Ceaușescu-t. Po, mbas dhjetorit 89. Madje mbajnë mend atëherë që kur ekzekutuat Ceaușescu, Nastasja Angjeli, me që ju e përmendët, erdhi në klasë, aty, edhe kur duke u diskutuar për Rumanin, do në i tha që më mirja bën ati se e kishtë bërë balti edhe i ande këte i diçka e tjilë. Edhe ishte i gjithon që ishte mjaftë interesante të flitin atë mirë, ose ishte i profesor tjetër, Luan Birdeni, po? I cili në epte një lëndë në psikologi më duket, edhe që të regon të batutat, cila të regonin qarë që sistemi socialist ishte në bus të gërminës, sepse i batutet ti që mbaj mënd, ishte një student qek me dikët tjetër, të që kapitalizmi është bus të gërminës. Edhe, po pëse është bus të gërminës, është bus të gërminës, e po, është bus të gërminës sot, se në shikon socializmin që është poshtë. Mi po këto ishin tepër të guximshme për atë kohë, pra kështë fillu një